Unë jam për New Yorkut. Kena ardhur tash 1 vjet këtu, jetojmë në Prishtinë. Jeta është ndrysh këtu. Është më kadal. Në Amerikë është, especially New York, do të me bë punën right away. Me vazit makinë, kërën këtu nuk është kallaj. Është shumë trafik. Mirë dita. Mirë dita. Qyshe? Mirë, shumë mirë. Qysh po kalon? Mirë, ja keq. Kajt po na vjen? Unë jam për New Yorkut. Kena ardhur tash 1 vjet këtu, jetojmë në Prishtinë. Mirë deri tash, New York? Po. Keni ardhur me jetu për gjithmonë? me jetu po. Sa vendosët marrë me jetu? Më falë? Se keni ardhur me jetu? Se kam qenë një biznes këtu, edhe është vendi i mirë, vendi i tre. A është e mirë që ke ardhur në Kosovë? Mirë po, mirë. Deri tash s'kena ditë çka me I don't know. I'm sorry. A ju lindur në Amerikë atje? Po. Do të thonë ke lindur në Amerikë? Kam li në Amerikë po. Tash 1 vjet kena ardhur këtu. Veç me thonë deri tash shumë mirë. Shumë mirë. Po. Çka të pëlqen në Kosovë? Jeta është ndrysh këtu. Është më kadal. Në Amerikë është, especially New York, do të me bë punën right away. Çfarë pune do të bëj? Unë jam in technology. Nga this website, ta gjona. Po, A keni tona të mira kështu? to mirë. Mani? Kam da punëtor këtu, janë më të mirë këtu se në Amerikë. A keni punëtor këtu? Sa punëtori keni? Kam da 5 o 6, po. A i pagun mirë? Po, Sa një- thonë? Sa i marrë shamon një punëtor këtu? No, nuk, ja sa New Yorkut, për më mirë për kaj këtu se zdi se me këthyre. E po kënë, mirë. Ashtu është thonë mirë, se Shamon, sa një punëtor i marrë? Sa... depends. Me ken developer, me ken producer, mos e 1.000, 1.500, edhe mos. Familjen e ki shqiptar ti? Shqiptar. Do kanë s'la tradita ju pëlqen në Kosovë, mas shumë ti? Po, unë tash 3 vjet jam këtu. Ja 3 vjet, ja kena ardhur parën herë 3 vjet. Është pëlqyer. Vendi mirë. Prap, jeta më ka dalë këtu. Kam pi bela më kafe tash 1 vjet se kam pi krejt vjet. Po mirë deri tash. Kështu a pengon diçka tek populli i Kosovës? Diçka pengon? Si? A pengon diçka kështu që s'pëlqen për shembull? Pëlqen? Jeta. Kam 2 fëmijë, edhe ata kanë qef shkollën tu. Se me kanë vendi i re, se e thrasin in English, Kosovo is in its infancy stage. Të vogël, edhe si me thonë deri tash mirë. Gruan e ki shqiptare? Gruan e ki shqiptare? Po, është për Tirancë. Unë jam për Krajs, afer Ulqinit. Vendi i vogël. Ta qëtoni në Prishtinë apo? A jepsu me Prishtinën? Po, me vazit makinë, kërën këtu, nuk është kallaj. Është shumë trafik. A trafik shumë. A po nervoz? Edhe jonë da rruga që jonë shumë e vogël. A ju po nervoz këto? A po është nervoz? Në trafik kur t'je? Unë jam për New Yorkut. Si marrë shumë? No, po mirë. Cilat ushqime të pëlqen Kosovë, masi që kjo orë, cilat ushqime po të pëlqen? Çka pëlqen? Ushqimet me hongër, çfarë pëlqen? Qevapa.
qofte. Ba do të më thonë, nuk dina lo me gatit hamburger e pizza. Ata deri tash kam hangër pizza o hamburger si New York. Po. Unë përshëndes shumë. E se mund të më na bësh Shqiponjë, pra. Mund të më na bësh Shqiponjë. Shqiponjë. Hajde Shqiponjë.